Ndonë se vetëm dy ditë më parë, një zjarr i qëllimshëm i shkatëroi biznesin, kreu i DG-së së Partisë Socialiste në Prezë të Tiranës. Lavdim Kajmaku është bërë sërish objekti një sulmi me pasoja të rënda. Mësohet se gjatë natës persona të pa identifikuar janë afruar pranë shtëpisë së tij në Prezë dhe i kanë vënë zjarrin dy automjeteve të tij. Ndërsa në momentin që jati i tij ka pikasur ngjarjen dhe ka dalë për të kërkuar ndihmë, keqbërësit kanë qelluar me armë në drejtim të shtëpisë, por fatmirësisht pa shkaktuar viktima. Duke përfituar nga errësira, autorët e ngjarjes kanë mundur të largohen, ndërsa familjarët e Kajmakut kanë lajmëruar policinë, e cila ka mbërritur më njëherë në vend ngjarje. Lavdim Kajmaku në prononcim për media i qëndron sërish tezës se sulmet kanë përpavi politike, ndërsa shpreh keqardhjen se si drejtuesit lokal nuk e janë gjendur pranë në këto ditë të vështira. Në radhë parë dua të falenderoj Zotin për këtë, për ruajtjen e babait tim që ka shpëtuar. Për pak, do më dhe nga plumbat. Kryetari i komunës është njëri shumë i afërt të jonin dhe nuk ka marrë mundimin të vi, të na vizitoj. Pavarësisht që është i afërt, por të pakën si kreu i komunës Prezës. Drejtuesit e Partisë Socialiste për krye qytetin janë gjendur pranë familjes Kajmaku, ndërsa kandidati për deputeti i kësaj forse politike, Artan Gaci, denoncon neglizhencën e policisë ndaj këtij rasti. I vetmi motiv është ai politik. Dhe e përforcon këtë dhe ineficienca e policisë shtetit. Unë dua t'i bëj një apel pjesës së ndershme, pjesës profesionale të policisë shtetit, e cila sot më shumë se kur këtë muaj të fushatës ka nevojë. Ka nevojë që t'i gjindet banorëve, jo vetëm Prezës, po gjithë banorëve të Shqipërisë. Ndërkohë policia e kryeqytetit po vion hetimet për zbardhjen e këtyre dy ngjarjeve, si dhe lidhjen e tyre me njëra tjetrën.